Në patronatin e komunës së Ulqinit dhe në organizimin e klubit të karates Ulqini në bashkëpunim me Federatën e Karates së Malit Zi, me 6 prill 2025 në palestrën sportive të shkollës fillore Marshall Tito në Ulqin, u mbajt me sukses turneu tradicional ndërkombëtar Ulqini Open 2025. Ky aktivitet sportiv tashmë i konsoliduar në kalendarin rajonal të karates, solli në qytetin bregdetar një atmosferë të jashtëzakonshme sporti, garash dhe solidariteti. Ky edicion kishte një domethënie të veçantë pasi përkoi me 50 vjetorin e themelimit të klubit të karates Ulqini, një jubilej që u shënua me respekt të mirënjohje për kontributin e gjatë dhe të paçmuar në zhvillimin e sportit dhe edukimin e brezave të rinj përmes karates. Për 5 dekada, ky klub ka qenë një vatër e sportit dhe një shkollë e disiplinës, përkushtimit dhe sukseseve të shumta. Turneu Ulqini Open mbahet në kuadër të ditës së Ulqinit, një ngjarje që na kujton historinë dhe traditën e pasur të qytetit, ku këtë vit mblodhi një numër të madh pjesëmarrësish. Cilësia dhe rëndësia e këtij turneu konfirmohen nga pjesëmarrja mbretëse e garuesve dhe klubeve. Në Ulqini Open 2025 marrin pjesë 703 sportistë, 37 ekipe dhe 75 klube, me gjithsej 1075 paraqitje nga 9 shtetet e rajonit. Në ceremoninë hapëse morën fjalën personalitete të rëndësishme nga bota e karates dhe strukturat organizative. Nejat Lajka, kryetari i klubit të karates Ulqini, përshëndeti të pranishmit dhe theksoi rëndësinë e turneut si një platformë për promovimin e të rinjve, sportit dhe bashkëpunimit rajonal, si dhe vlerën simbolike të këtij viti jubilar për klubin. Mirë se vini në Ulqin, qytetin e traditës, mikpritjes, kulturës dhe sportit. Në emër të klubit Karate Ulqini dhe në emrin tim personal, kam nderin të përshëndes tërësisht dhe t'ju uroj mirëseardhje në turneun e 21 ndërkombëtar të karates Ulqini Open, që me krenari organizojmë me rastin e ditës së komunës Ulqinit. Kjo datë, një domethënie të veçantë për të gjithë ne, është dita kur festojmë identitetin e qytetit tonë, historinë, njerëzit, zakonet dhe të ardhmen. E shtuna e parë e prillit simbolikisht përfaqëson përfundimin e vjetës së ullinjve, fillimin e sezonit detar dhe zgjimin e jetës turistike. Këtë vit, turneu merr një rëndësi dhe emocion shtesë, sepse festojmë një përvjetor të madh, 50 vjetorin e ekzistencës së klubit tonë Karate Ulqini. 50 vjet punë për kushtim, sfida dhe suksese me qindra fëmijë që kanë mësuar këto teknikat e para, kanë ndërtuar karakterin dhe kanë krijuar miqësi për të gjithë jetën. Falenderojmë komunën e Ulqinit, Federatën e Karates së Malit Zi, sponsorët tonë besnik, prindërit, vullnetarë dhe të gjithë ato që kanë pranë nesh në organizimin e këtij turneu. Mbështetja juaj ka rëndësi të madhe, jo vetëm për ne, por edhe të brezat e ashëm të sporteve. Gjithashtu një falënderim të madh për të gjitha klubet dhe garuesit që janë sot këtu, nga Mali i Zi, rajoni dhe Megjër. Ju jeni dëshmia se karateja nuk është vetëm një luftë, por një kulturë, një respekt ndërsjellë dhe një miqësi që kalon kufij. Garues të dashur, ju dëshiroj të tregoni gjithçka që dini dhe që mundeni. Garoni me zemër, me respekt dhe me frymën e karates, sepse fitoria nuk është vetëm medalja. Fitoria është çdo të kalem i vetvetes. Miodrag Radunović, përfaqësuesi i Federatës së Karates së Malit të Zi, vlerësoi nivelin e lartë organizativ dhe sportiv të turneut. Čini mi posebnu čast i zadovoljstvo da čestitam Karate klubu Ulcinj na ovako značajnom jubileju, da čestitam na ovako dobro organizovanom turniru koji decenijama svjedoči o jednoj dobrom organizaciji, sjajnom radu i uspješnom radu Karate kluba Ulcinj. Ovaj jubilej od 50 godina je samo svjedočenje o tome koliko se studiozno i kvalitetno radi u Ulcinju, koliko se posvećuje pažnje mladim naraštajima, sportistima koji su osvajali i osvajaju i siguran sam da će osvajati medalje na internacionalnim i međunarodnim takmičenjima, čime će potvrđivati i dalje uspješan, kvalitetan i jedan posvećeni rad Karate kluba Ulcinj.
zaista u ime Karate Saveza Crne Gore, u svoje lično ime, želim da vam čestitam na jubileju, sjajnom organizaciji i da vam poželim srećan i uspješan rad i u budućnosti. Hvala vam. Besart Baruti, kryetari Federatës së Karates së Kosovës, shprehu mirënjohjen për mikpritjen dhe mundësinë që sportistët nga Kosova të garojnë në një ambient të tillë të respektuar. E përgëzojmë klubin e Ulqinit, krye me kryetarin Nejat Qajta dhe mikun tonë trajnerin Rushdi Roma për këtë organizim kaq madhështor. Vetë fakti për pjesëmarrjen e mbi 700 garuzëve tregon për respektin që kanë ndaj trenerit Rushdi dhe për cilësinë e këtij turneu. Urime të gjithëve, ju briftë mbora. Enver Cakiqi, president nderi i Federatës Shqiptare të Karates, theksoi lidhjet vëllazërore dhe sportive mes vendeve të rajonit dhe rëndësinë e aktiviteteve të tilla për promovimin e vlerave të shëndosha të të rinj. Unë nuk me zafë, ju dëshiroj shëndet, barësi dhe suksese. Sportistëve barësi suksese, gjyqtarëve punë të madhe dhe edhe herave tjera shëndet dhe barësi përgjithësi në sportin e karates. Faleminderit. Gjatë aktivitetit me rastin e jubileut të artë 50 vjetorit të klubit të Karates Ulqini, u ndan mirënjohje për kontribuesit dhe personalitetet që kanë dhënë ndihmë të veçantë në zhvillimin e këtij sporti dhe të turneut ndërvite. Për kontributin e dhënë në zhvillimin dhe afirmimin e klubit të Karates Ulqini, klubi ndan mirënjohje për 2 sekretariatet e komunës Ulqini, sekretariatin për sport dhe rini dhe sekretariatin për financa dhe buxhet. I ftoi 2 sekretare të zotri Arjan Lamovicin dhe zonjën Enisa Martinovic të marrin mirënjohje. Ftoi përfaqësuesin e klubit të Karates Budućnost, trenerin Rajko Vujošević, t'i dorëzoi klubit të Karates Ulqini një mirënjohje me rastin e jubileut të artë, 50 vjetorit të themelimit dhe punës dhe bashkëpunimit shumëvjeçar sportiv. Një moment i veçantë ishte edhe një minutë heshtje që u mbajt në nder të trajnerit të ndjer të klubit të Karates Ulqini, Ibrahim Kurtishi, për kontributin e madh të tij. Në këtë ditë feste, krenaria e gëzimit do të kujtojmë një person, i cili për vite me radhë kontribuoi me profesionalizëm e përkushtim të rrallë në arritjen e sukseseve të klubit tonë. Me pikëllim të thellë, sot përkujtojmë trajnerin e klubit tonë, Ibro Kurtish, i cili u nda nga jeta me 1 shkull të vitit 2025. Është një humbje e rëndë për ne të gjithë dhe kujtimi i tij do të mbetet gjithmonë në zemrat tona. Kurtish Ibrahim ishte mjeshtër i karates, trajner, legjende karates jugoslave. Ishte njëri nga themeluesit e karates në Maqedoninë e Veriut në ish-Jugosllavi dhe antar i reprezentacionit të karates së Jugosllavisë në vitet e 70-ta dhe 80-ta të shekullit e kaluar. Edhe sot emri i tij përmendet krahas figurave më të shquara të karates në rajon. Ne patëm fatin që vitet e fundit të jetës së tij t'i kalonte në klubin tonë si trajner dhe si mik i yni dhe i fëmijëve tanë. Trajneri Ibroja ishte jo vetëm një trajner i përkushtuar dhe i palodhur, por një njeri i veçantë që la një pasuri të çmueshme në çdo zemër që e ka njohur. Me vitet e tëra angazhimin e klub, ai u bë një figur udhëheqëse, një mentor i vërtet për brezat e rinj, e mbi të gjitha person i dashur për të gjithë anëtarët e klubit tonë. Ishte një njeri që dha gjithçka për të ndihmuar të rinj të zhvilloheshin si sportist dhe si individ. Pasioni dhe përkushtimi i tij do të mbeten gjithmonë të gjalla në kujtimet tona dhe ky turnej është një mundësi për të nderuar kontributin e tij të jashtëzakonshëm. Lavdi, qofti pëharuar kujtimi i tij. Me respekt të thellë dhe emocion, ftojmë familjarët e tij të nderuar të marrin këtë mirënjohje post-mortem si një shenjë e përhershme e mirënjohjes dhe dashurisë që Ibroja ka lënë pas. Ky moment është një nderim i përjetshëm për trajnerin dhe njeriu që na frymëzoi, na udhëhoqi dhe do të mbetet gjithmonë në zemrat tona.
Kryetari i Komunës së Ulqinit, Genci Nimanbegu, një ndër mbështetësit kryesor të këtij turneu dhe të aktiviteteve sportive në Ulqin, përshëndeti turneun dhe theksoi nevojën për më shumë investime dhe përkushtim në sportin e të rinjve, si bazë për një shoqëri më të shëndetshme dhe të bashkuar. Ai njëherësh shpalli të hapur këtë edicion të turneut. Është kënaqësi që klubet nga 10 vendet të huaja, 700 sportistë e ngrisin nivelin e festës ditës së Ulqinit. Me këtë rast, dua t'i uroj organizatorët Karate Klub Ulqini edhe për mbështetëtorin e tyre, Federatën e Karate së Malit të Zi për një organizim të shkëlqyer dhe të gjithëve të keni suksese në jetë dhe në sportin e juaj të preferuar. Me këto fjalë e hap turneun 21 Ulqini Open në Ulqin. Ju faleminderit. Ky turne dëshmoi edhe një herë se Ulqini Open 2025 është më shumë se një garë sportive, është një ngjarje që bashkon, ndërton ura dhe promovon paqen e miqësinë mes popujve përmes sportit. Edicioni si vjetëm, i përforcuar nga simbolika 50 vjetorit të klubit të karates Ulqini, lë pas një trashëgimi të fortë dhe synon të zgjerohet edhe më tej në vitet që vijnë, duke ruajtur cilësinë, frymën e garës dhe bashkëpunimit. Klubi më i suksesshëm i turneut Ulqini Open 2025 ishte klubi Nikoqir, klubi i karates Ulqini, por ai si organizator nuk mori pjesë në ndarjen e shpërblimeve për plasmanin gjeneral. Vendi i parë i takoi klubit të karates Omladinac nga Podgorica, vendi i dytë i u nda klubit të karates Bar nga Tivari, vendin e tretë e fitoi klubi i karates Potoci nga Plevla, ndërsa në vend të katërt u rëndit Omladinski Karate Klub Mavashi nga Nikšići. Garuesja më mirë e turneut u shpall Ylza Rama nga klubi i karates Ulqini.